Kam derë dhe privilegj, në emër të zyrës arsimore, po tatimin personalisht, si kolegë, si prind dhe si bashkëqytetar i Pukës, ju uroj fillim të mbarë të vitit shkollor 2014-2015, të gjithë nxënësve, mësuesve dhe prindërve që janë një pjesë e rëndësishme e gjithë realizimit me sukses të këtij procesi mësimor edukativ, që për zyrën arsimore është shumë i rëndësishëm një fillim i mbarë. Në veçanti, duhet të falenderoj të gjithë nxënësit e klasave të para, ju uroj atyre sukses e mbarësi, shëndet dhe përparësi në të gjithë zhvillimit të tyre psikologjik, social dhe shoqëror, si dhe në procesin në marrjen sa më shumë informacion në procesin e mësimdhënies. Një urim të veçantë me zemër dhe me për gjithë kolegët e mi, i falenderoj për gjithë përkushtimin, për gjithë maturinë, për gjithë realizimin e sukses të një viti të vështirë 2013-2014 dhe i inkurajoj dhe i uroj që të jenë në lartësinë e duhur për të shërbyer maksimalisht në mësimdhënie për të realizuar procesin mësimor edukativ e sportiv sigurisht në më të mirën e mundshme për këto kushte edhe mundësi që na ofron realiteti i ambienteve dhe i institucioneve arsimore në rrethin e Pukës. Siç e dinë të gjithë, reforma në arsim, sidomos në arsimin para universitar, ka ecur me hapa të jashtëzakonshëm dhe është një punë e jashtëzakonshme që po zhvillohet në Ministrinë e Arsimit dhe të Sporteve në drejtim të kësaj për të përmirësuar cilësinë e mësimdhënies dhe për të ofruar këtë shërbim në parametra ku nxënësit të jenë në lartësinë e duhur për të marrë të gjithë informacionin e mjaftueshëm dhe sigurisht duke u përshtatur me gjithë ecurinë dhe duke menduar, duke ditur gjithë se tashmë jemi në rrugën e mbarë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Dhe një ndër përparësitë kryesore për të realizuar këtë integrim është reforma në arsim. Unë dua të deklaroj këtu 2-3 risi pozitive për këtë vit, për fillimin e vitit shkollor. Jam i lumtur që rrethi Pukës është një nga rrethet që është përfshirë në projektin pilot të klasave të 10-ta për digitalizimin e sistemit arsimor dhe ne kemi marrë të gjitha masat duke përgatitur ambientet në ato mundësi që na ka ofruar dhe bashkëpunimi me pushtetin lokal të bashkisë Pukë që shkolla Sabasinani të jetë e gatshme për të pritur këtë risi dhe për ta adaptuar në nxënësit dhe fëmijët e rrethit të Pukës pranë kësaj shkolle si një sistem pilot. Dhe shpresoj që do të jenë edhe mësues në lartësinë e duhur për ta kapur këtë risi dhe për t'ju ofruar fëmijëve atë pritshmëri që ne pretendojmë dhe besojmë se janë përmes programit. Ajo që është shumë e rëndësishme është pilotimi i klasave të 6-të dhe klasave të 3-të në një format më të kompletuar dhe një format më të rregulluar për sa i përket mësimdhënies dhe marrjes së informacionit nga fëmijët. Ajo që është shumë e rëndësishme, të nderuar kolegë, të nderuar prindër, të nderuar nxënës të rrethit të Pukës, është sepse shkolla, tashmë shkolla Pukës, është edhe në kuadrin e pilotimit të shkollave qendër komunitare, kur nuk do të jetë më një institucion i mbyllur, por i hapur dhe i aftë për të menaxhuar me sukses të gjithë rrisit, gjithë sukseset, me qëllim që prindrit, fëmijët dhe mësuesit të jenë në të njëjtën linje për të bërë më të mirën e mundshme që fëmijët e rrethit Pukës, nga ana cilësore, të jenë të konkurrueshëm dhe të jenë fitues në të gjitha aktivitetet dhe sigurisht në shkollat më elitare të Republikës së Shqipërisë. Ajo që është shumë e rëndësishme është për këtë periudhë të inkurajoj këta kolegë, të mësues dhe t'ju them që duhet të punojmë sistematikisht për të kapur risit në sensin e vetë kualifikimit dhe të kualifikimit, duke ditur se tashmë sistemi arsimor shqiptar të afron të gjitha modulet, të gjitha risit pozitive të dokumentuara për t'i praktikuar dhe aplikuar në sistemin arsimor. Ngelet problem dhe është një problem shumë qetësues për zyrën arsimore, problemi i personelit dhe unë këtu jam tash një muaj duke pritur vazhdimisht që kur kam filluar këtë punë duke pritur të përcjell koleg, mësues, prindër të cilët pretendojnë dhe presin me padurim të hyjnë në sistem. Vështirësitë dihen. Ajo që është shumë problem është rënja numrit të fëmijëve dhe kjo po shoqërohet me largimin e mësuesve nga skema. Por e veçanta e sëmundshme dhe pritet këta ditë të dalë një udhëzim për të rregulluar këtë sistem dhe shpresoj për të rregulluar pak a shumë dhe këtë problem, është se mësuesit janë jashtë profilit, të gjithë do të largohen nga skema e mësimi dhe do t'u afrohet mësues të profilizuar të cilët janë në pritje ose padrejtisht në përshkollat e tjera japin lëndë të tjera për të cilat ata nuk janë diplomuar. Presim udhëzimin dhe sigurisht do ta shohin të gjithë se ky realitet do të jetë i prekshëm për gjithë ata që janë specialistë dhe që presin padrejtisht jashtë sistemit arsimor për të futur në punë, duke qenë se ata që nuk janë të profilit japin mësim. Ajo që është shumë e rëndësishme dhe shumë risi, besoj me gjithë ata që kam komunikuar, unë ju kam trajtuar, tashmë emërimi i këtyre njerëzve në këtë institucion arsimor në për komunën e për fshatra, do bëhet në mënyrë të drejtë për drejtë përmes një transparencë të lartë në një komision të ngritur pranë shkollës, ku gjithë secilit unë ju kam shpjeguar se do të jenë profesorësi bordit, profesorësi këshillit të prindërve, dy mësues më të mirë dhe një profesor i zonës për të parë realizimin me sukses të ligjshmërisë në trajtimin e këtij problemi. Ajo që është shumë e rëndësishme dhe i siguroj të gjithë mësuesit në pritje, po sigurisht të gjitha ata mësues të cilët do të preken nga kjo reformë,
Do të ketë në mënyrë absolute një zbatim të ligjit, në mënyrë të tillë që asnjëri prej nesh mos të dalim kokë ulur përballë njëri tjetrit për sa i përket trajtimit për zbatimin e ligjshmërisë së këtij problemi, që është një nga problemet kryesore. Ajo që është shumë e rëndësishme dhe që unë duhet ta theksoj në këtë urim për fillimin e vitit shkollor është edhe vlerësimi dhe evidentimi i gjërave pozitive në vitin 2013-14. Të gjithë jemi dëshmitar të maturës shtetërore të një realizimi me sukses të gjithë procedurës së maturës shtetërore. Sigurisht aty pati shumë nxënës të cilët nuk e kaluan maturën, provimin e maturës, por unë shpresoj dhe besoj të gjithë ta kenë marrë një mesazh se do të shtojnë përpjekjet e tyre si mësues dhe prindër dhe nxënësit, në mënyrë të tillë që suksesi të jetë përmes arritjeve në shkollë, përmes mësimdhënies dhe mësimmarrjes. Unë ajo që shpresoj dhe besoj është që nxënësit dhe mësuesit të kenë marrë mesazhin që ata që e meritojnë do të kalojnë, të tjerët duhet të punojnë shumë që të kapin hapin e shokëve të tyre në mënyrë të tillë që suksesi të jetë i pranishëm në të gjitha familjet e rrethit Bukës, për sa i përket fëmijëve. Njërësi tjetër shumë pozitive për simjet, para një muaji unë fal bashkëpunimit me ju që gjen rastin t'ju falenderoj për gjithë mbështetjen që më keni dhënë për të përpjekur të pasqyroj me realizëm këtë periudhë të drejtimit të zyrës arsimore. Ishte apeli që u bën drejtuesve vendor për përmirësimin e gjendjes në përshkolla. Dhe ajo që është evident në këtë fillim viti shkollor, dhe jam shumë i lumtur ta them që ata morën apelin në ministeritet si asnjëherë më parë, dhe në shumicën e njësive vendore u morën masa që shkollat të afrohen të gjitha ato nevoja për t'i plotësuar, siç është gjelçërizimi, higjienizimi i shkollave të tjera. Ngjelet shumë për të bërë. Prapë, për sa i përket trajtimit të shkollave me pjesën e higjienës ku banjot dhe tualetet dhe ujit në përshkolla me patjetër duhet të plotësohen kushtet higjienike dhe duhet të pajisin gjitha shkollat me këto dy elemente domosdoshëm që shkolla të ketë higjienë, Ajo që është shumë e rëndësishme është të veçojmë këtë dhe të një falënderim për të gjithë kryetarët e njësive vendore, pa përjashtim. Sigurisht unë e kam gjithë informacionin mjaftueshëm, por nuk mendoj se unë duhet të bëj këtu dallime, por në përgjithësi u ka prësia, ndërsa në veçanti çdo kryetari që ka patur probleme gjatë kësaj periudhe, unë i kam dërguar shkresë nga shkollat e institucionet shkollore ku janë vetë komunën dhe shpresoj besoj që ta kenë marrë mesazhin që duhet të japin ati mesajit që dham ne një seriozitet, sepse ne të gjithë ju shërbejmë fëmive, ne të gjithë ju shërbejmë vetës tonë, shkollës, ardhëmërisë, duke e plotësuar gjithë cili ma sa mundimi këtë proces. Unë, për simjet dhe gjithë reforma në sistemin arsimor pra universitar, ka dy obligime kryesore, dhe unë gjatë gjithë aktivitetit tim në ushtrimin e profesionit dhe të uaj zyrës arsimore nga data 15 shtatorën vazhdim, do të përkushtojmë në mënyrë maksimale rritjes së cilësisë në procesin e mësimdhënies, rritjes së cilësisë në procesin e informimit të fëmijëve, si dhe të marrësin informacionin nga fëmia për realizimin e programit mësimor. Unë kam shpresë dhe besim se mësuesit do t'i kapin këtë risi, do të kërkojnë kualifikime dhe do të jenë lartësinë e duhur, absolutisht jam i bindur, do të jenë lartësinë e duhur dhe për këtë zyrë arsimore dhe gjithë operatorët që nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve e të gjithë institucionet e tjera që janë kanë varësi nga institucion, do afrojmë shërbimin e mundshëm, më të mirin e mundshëm, që mësuesit e rrethit Bukës të jenë pas të kualifikuar, po jenë të jenë pas të suksesshëm, po sigurisht janë të suksesshëm dhe të kualifikuar nëse fëmijët e Bukës marrin ato rezultate të cilat ne jemi në pritje për të parë deri në fund të vitit. Suksese mbarësi, një falënderim për ju, një urim i madh për të gjithë trupin pedagogjik të rrethit Bukës, një vlerësim dhe një inkurajim dhe një respekt pafund për gjithë fëmijët që do vazhdojnë shkollën dhe me një dashuri të veçantë për fëmijët e klasës së parë, suksese, mbarësi dhe dalshim faqe barë në fund të vitit shkollor dhe shpresoj që të gjithë bashkë të jemi krenarë për atë që vazhdo realizojmë gjatë të vitit shkollor. Ju falenderoj.